Mi mbroma Tirana ime, mi mbroma Shqipëria. Rreth 3 dekada, mbi 3 dekada më parë, pikërisht te ky kalimi këtu, kam qenë bashkë me Timat. Unë kam qenë 15 vjeç, ai më tepër më tërhiqte nga mbrapa. Kemi qenë gjithë duke parë përpara sampistët, me qend, me kalashnikovët, me autobotet me bojën e kuqe. Kishim shumë frikë, por kishim shumë më tepër shpresë. Kur shikonim njerëzit rrotull, nuk njihnim asnjëri. Dhe nuk e dinim a ishin të majt, a ishin të djathtë, a ishin nga fshati, a ishin nga qyteti, a ishin krishterë, musliman, a ishin me fillore apo me universitet. Një gjë e dinim, donim gjithë të njëjtën gjë. Dhe ajo që na mbante bashkë ishte shpresa. Ajo shpresë që gjatë gjithë këtyre viteve janë përpjekur të na e venisin. Atë bashkim të asaj dite nuk e ndal dot asgjë. Sot kemi nevojë më shumë se kurrë pikërisht për ato frymë bashkimi, sepse duam një drejtësi të pavarur, e cila të na mbrojë nga të pandershmit, sepse duam zgjedhje të lira dhe të ndershme, ku të vendosim vetë në mënyrë të drejtë dhe të ndershme se kush do të na qeverisë. Qytetarët e Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë, shpresa nuk vjen nga qielli, as përtej detit, as me helikopter. Ejani dhe krijojeni shpresën në këtë shesh. Ejani jo vetëm për dënuar qeverinë që nuk e doni, dhe jeni shumë. Ejani edhe për t'i treguar forcën tuaj, çdo qeverie që do të vijë në të ardhmen, që do të mos mund të abuzojë me vullnetin tuaj, edhe nëse ajo qeveri do dali nga kjo shesh, nga ky shesh. Njerëz të lirë të këtij vendi, njerëz të ndershëm të këtij vendi, dhe sidomos ju intelektual. Asnjë ndryshim nuk ka ardhur ndonjëherë nga kafet dhe divanet e rehatshme të shtëpive. Ejani këtu, merrni rolin tuaj dhe bashkohuni me ne. Nëse mendoni se politika është e pisët, keni shumë të drejtë. E mendoj edhe unë. Ajo është e pisët sepse ndërmjetësit i largohen dhe u hapin rrugë kështu të pandershmëve. Nëse mendoni se politika është e vështirë, keni prapë shumë të drejtë. Është shumë e vështirë. Sepse ndryshimi kërkon sakrifica, por mos harroni diçka. Vendi më i sigurt për një anije është porti, por anijet nuk janë bërë për të qëndruar në port. Kanë tjetër mision. Dhe nëse nuk ju pëlqen që partitë që janë këtu përpara meje, hajdeni dhe bëni partinë tuaj. Bëjeni vetë. Vetëm mos harroni. Edhe në i bëfshi 100 partia, se partia e shqiptarëve është shqiptaria. Qytetarët e vendit tim, e di që jeni thellësisht të zhgënjur nga politikanët dhe nuk i besoni pothuajse më askujt. Por përpara se të vendosni për kë do të votoni dhe kundër kujt do të votoni, bashkohuni me ne që të kërkojmë kushtin minimal të demokracisë, zgjedhje të lira dhe të ndershme. Bashkohuni me ne për të mbrojtur ata gjykatës dhe prokurorë të ndershëm që i nxorën bojën këtij sistemi të kalbur. Ndërkohë që ne jemi këtu, të pandershmit shpresojmë që ne të shohim të njëri tjetrit të gjithë dallimet e mundshme, dhe jo atë që na bashkon. Ata shpresojnë që ne të mendojmë se ky vend nuk bëhet më. Ata shpresojnë që ne të bëjmë gati valixhet dhe tikim. Ata shpresojnë që ne të mendojmë që jemi të gjithë të pandershëm njësoj si ata, ne të sheshit dhe ata të tenderave. Ata shpresojnë që të vrasin mbi gjitha shpresën. Por ka ende shpresë. Ka ende shpresë sepse prindrit shqiptar vazhdojnë në shumicën e tyre të mësojnë fëmijëve se çfarë është e drejta dhe e padrejta. Vazhdojnë të mësojnë fëmijëve të tyre se të vjedhësh është turp, siç shqiptarët ju ka mësuar gjithmonë prindërve dhe siç disa nuk e dinë akoma në këtë vend. Ka shpresë sepse shumica e shqiptarëve e ndërtojnë dhe duan ta ndërtojnë jetën e tyre me djersën e ballit dhe jo me taksat e të tjerëve. Ka shpresë sepse ka mira sot socialistë të ndershëm që ndihen të zhgënjur dhe të përdorur nga vetë partia e tyre. Ka shpresë sepse edhe në këto çaste që ne flasim,
Shumica e dormuzve e këtyre policëve që janë këtu para nesh presin nga ne. Do donin të ishin me ne. Edhe ata shpresojnë nga ne, sepse janë si ne. Njerëz të lirë të këtij vendi, njerëz të ndershëm. Ne kemi një vend të mrekullueshëm, me pasuri të jashtëzakonshme. Gjyshrit tanë na trashëguan vlera që na i ka zili gjithë Evropa, dhe me cilat mburremi kudo ku shkojmë. Të rinjt tanë sot janë në të njëjtin hap, në të njëjtin frekuencë, nuk ndryshojnë fare nga të rinjt europian ose amerikan. Shqiptarët kudo që janë të suksesshëm, kudo që u jepet mundësia të punojnë me djersën e tyre. Ne kemi sot në krah aleatët më të fuqishëm të planetit. Ky vend është bekuar nga Zoti. Të gjithë e dim. Atëherë le të bëhemi bashkë, të gjithë pas një dallim. Le t'i besojmë njëri tjetrit. Njësoj si mbi 3 dekada më parë, dhe të ndërtojmë një Shqipëri të re, një Shqipëri për njerëzit e ndershëm. Gjithçka nis në këtë shesh. E drejta është me ne.